Zonja dhe zotërinj mi mbrëma, është edicioni qendror informativ në News24, në studio jemi bashkë me kolegun Edvin Parruca. Jemi me Elisa tufën në këtë edicion, ku ndër të tjera do të ndiqni. Policia dhe prokuroria finalizuan një operacion që ushtri nga Hasi deri në Sarand me emrin e koduar Volvo 4. Shkatrohen 4 grupe kriminale që merreshin me trafik droge, 27 arrestuar, 6 persona në kërkim. News24 zbardh veprimtarinë dhe bashkëpunimin e grupeve kriminale antarët e të cilit u arrestuan pas ditën e djeshme. Kush e porosiste drogën në laboratorin e Hasit, kush e transportonte dhe si funksiononte skema. Lulzim Basha deklaroi sot se arrestimet e fundjavës vunë pranga peshë të vegjël që u kapën për të shpëtuar peshkun e madh që është Vangjush Dako, reagon Rama duke cilësuar shpifje deklaratat e kreut të Partisë Demokratike. Dorëhiqet drejtori përgjithshëm i transportit rrugor Albani Saraj, vendimi lidhet me arrestimin e vëllait të tij i cili u kap me armë pa leje dhe një sasi të vogël kokaine. Albani Saraj tha se nuk do të ndikojë direkt apo indirekt në procesin e të vëllait. Të njëjtën parlamenti do të votojë për mbylljen e kazinove dhe basteve sportive. Sot në mbledhjen e grupit Partisë Socialiste, Rama ju bëri thirrje deputetëve të mos mungojnë në votim. Deputeti socialist Pierin Dreu kritikoi veprimet e policisë gjatë arrestimeve. Presidenti turk Erdogan premtoi se do t'japë të gjitha detajet në lidhje me vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi gjatë një bisede telefonike me presidentin Trump. Ndërkohë, ministri i jashtëm saudit bëri të ditur se gazetari i njohur ishte vrarë në konsullat. Këto ishin disa përshëndetjeve kryesore, ndalemi tani gjërësisht. Policia dhe prokuroria finalizuan një operacion që ushtri nga Hasi deri në Sarand me emrin e koduar Volvo 4. Shkatrohen 4 grupe kriminale që merreshin me trafik droge, 27 arrestuar, 6 persona në kërkim. Rreth 2 vite kanë zgjatur hetimet, të cilat konkluduan me një mega operacion të shtrirë në 12 qytete të vendit, duke shkatruar 4 grupe kriminale dhe vënë në pranga 44 persona. Në një deklarat përshtyp nga Policia e Shtetit, drejtuesja e prokurorisë së krimeve të rënda, Donika Prela, tha se gjithçka nisi në dhjetor të vitit 2016, kur policia e Kavajës referoi në prokurori një rast trafiku droge drejt Italisë dhe në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Në kuadër të hetimit janë arritur të provohen gjithsej 13 episode të trafikimit dhe të shpërndarjes së narkotike të kryer në gjithë territorin e vendit si në Lezhë, Durrës, Shkodër, Burrel, Sarand, Lushnjë, Kukës dhe Itali. Po kështu, theksojmë se gjatë hetimit të këtij përshtypimi penal u bë mundur gjetja dhe sekuestrimi i një laboratori të përpunimit të drogave të forta në Kukës. Drejtori i përgjithshëm i policisë, Art Veliu, tha se 27 persona janë vënë në pranga me akuzën e trafikut të lëndëve narkotike dhe 6 të tjerë janë shpallur në kërkim. Në kuadër të këtij mega operacioni është zbuluar edhe implikimi i 3 punonjësve të policisë së shtetit. Sipas Veliut, 1500 punonjës policie morën pjesë në operacionin Volvo 4, të shtrirë në 12 qytete, ku dhe u godit një laboratori për punimin të heroinës në fshatin Brenog në Has. Në datën 18 tetor në mëngjes, u ushtrua kontroll në banesën e shtetasit Mustaf Shuti, në fshatin Brenog Has, ku u gjetën prekursor për prodhimin e lëndës narkotike. Të arrestuar në flagrancë janë 5 shtetas për veprën penale, prodhim dhe shitje e narkotikëve, trafikim i narkotikëve, prodhim dhe fabrikim i lëndëve narkotike, në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal dhe organizatë kriminale. U shpallën në kërkim 4 persona të tjerë, 2 shtetas me kombësi dhe shtetësi turke, 1 kosovar dhe 1 shqiptar. Fal këtij operacioni u sekuestruan armë, drogë dhe mjete të blinduara. Hetimet zbuluan dhe raste të korrupsionit, vepër për të cilën u arrestua ish-drejtori i përgjithshëm i burgjeve Arben Çuko. Dhe nga ana jonë është nxjerrë masa sigurt të arrest në burg për shtetasin Arben Çuko, me detyrë drejtori i përgjithshëm i burgjeve në kohën e kryesërvës penale, provim penal të korrupsion pasiv të zyrtarit të lartë shtetëror. Njëkohësisht janë nxjerrë masa sigurimi edhe për shtetas të përfshirë në kryen e veprimeve penale të korrupsionit aktiv. Drejtuesja e krimeve të rënda tha se hetimet zbuluan edhe një grup tjetër në falsifikimin e dokumentave për të cilën u arrestuan 13 persona, mes të cilëve edhe ish deputeti socialist Arben Doka, si dhe u shpallën në kërkim 4 të tjerë. Policia e shtetit në drejtimin e prokurorisë po vijon veprimet për të zbardhur rolin e të gjithë të arrestuarve dhe aktivitetin e tyre apo personave të tjerë të lidhur me ta.
News24 zbardh veprimtarinë dhe bashkëpunimin e grupeve kriminale antarët e të cilëve u arrestuan pas ditën e djeshme. Kush e porosiste drogën në laboratorin e Hasit, kush e transportonte dhe si funksiononte e gjithë skema. Ndjekim materialin e përgatitur nga kolegja jon Klodiana Lala. Avdyllajt e Shijakut dyshohet se janë porosisit e sasisë së madhe të morfinës që u bllokua në një laborator në Branok të Hasit. Lajmi konfirmohet nga Prokuroria për Krime të Rënda, e cila ka hetuar për afro 2 vite për veprimtarinë e grupit me bazë në Shijak. Referuar dosjes hetimore rezulton se grupi që drejtohet nga Yasin Avdyli Kala, Astrit Avdyli Balliu, ka bashkëpunuar me disa shteta turq dhe pjesëtar të grupeve të tjera kriminale për të transportuar opiumin nga Turqia në drejtim të Branogës. Pasi të përpunohej në laboratorin e sapo ndërtuar, droga do të transportohej përmes portit të Durrësit në Gjermani, ku do të shpërndahej në disa qytete. Dyshohet se për të garantuar transportin do të jepte ndihmesën e tij Lulzim Berisha, por në shtëpinë e ish-kreut të bandës së Durrësit, që u kontrollua në bazë të një vendimi gjyqësor, nuk është gjetur asgjë e paligjshme. Ndërkohë grupi Avdulaj dyshohet se në bashkëpunim të afërm të ish deputetit të Partisë Socialiste Arben Doka ka mundur të trafikojë sasi të mëdha hashashi. Bëhet fjalë për 2 episode ku sasitë e drogës, njëra 700 kg dhe tjetra 1 tonë 300 kg, janë bllokuar në brigjet italiane. Sipas burimeve të Prokurorisë për Krime të Rënda, grupi Avdylaj bashkëpunonte me disa persona të tjerë në Fier e Sarand për të trafikuar drogë. Në total janë 13 raste trafiku që kanë mundur të realizojnë, ndërsa po përgatisin edhe 5 ngarkesa të tjera për të trafikuar. Mësohet se grupi që ka në krye Yasin e Astrit Avdylaj, ky i fundit rezulton të ketë edhe 2 mbiemra të tjerë, Balliu e Sulejmani, ndikonin pranë zyrtarëve të lartë publik apo njerëzve të politikës për çështje të ndryshme. Teksa prokuroria po heton të Avdylaj dhe bashkëpunëtorët e tyre, në rrjetën e përgjimeve ra pak muaj më parë drejtori i përgjithshëm i burgjeve Arben Quko, i cili me nisjen e hetimeve ndaj tij u shkarkua nga detyra. Ai dyshohet se mori si rishfet shumën prej 3.000 euro për transferimin e të dënuarit Olsi Karagjozi, i njohur si Olsi Qamiles. Për transferimin e këtij të dënuarit tek ish deputeti i Partisë Socialiste, dyshohet se ka ndërhyrë Altin Abdyli, i njohur me Novkën Niqja. Edhe Arben Doka, ish deputet socialist i larguar nga parlamenti për shkak të ligjit të dekriminalizimit, është përgjuar teksa fliste me pjesëtar të bandës Avdylaj. Në këtë mënyrë, prokuroria ka grumbulluar prova për të ngritur ndaj Dokës akuzën për ushtrim ndikimi për tjetërsimin e pronave në Lezhë e Kurbin, në kuadër të një grupi kriminal. Hetimi për familjen Avdylaj nisi në dhjetor të 2016 nga prokurori Anton Martini. Pas disa muajsh, prokurori në fjalë u transferua nga Krimet e Rënda në Shkodër. Dosja me numër 339 kaloi në duart e ish drejtuesit të institucionit për Krimet e Rënda Besim Hajdarmataj. Por edhe ky prokuror nuk mundi ta çojë deri në fund hetimin. Kjo për faktin se me urdhër të krye prokurores së përkohshme u transferua në Pogradec. Goditja e grupit kriminal u bë menjëherë pas ndërhyrjes së autoriteteve gjermane dhe vjen në kohën kur në këtë shtet mbahet nën arrest biznesmeni Arbër Çekaj, i dyshuar për trafikimin e sasisë rekord prej 613 kg kokain nga Kolumbia drejt portit të Durrësit. Gjykata e Kukësit vendosi masën e sigurisë për 5 të arrestuarit pas zbulimit të laboratorit të drogës në fshatin Branok të Hasit pak ditë më parë. Gjykata vendosi arrest me burg për Xhevit Shutin, Flamur Çelën, Vebi Barushin, ndërsa arrest shtëpie për Mustaf Shutin, detyrim paraqitje për Anila Shutin. Seanca u zhvillua në masat forta sigurie. 5 të ndaluarit akuzohen për posedim, përpunim e trafikim të lëndëve narkotike në bashkëpunim. Mbrojtja e të pandehurve është marrë përsipër nga avokatët Aurora Guska e Domenika Gjergji. Gjatë operacionit në fshatin Branok janë vënë në pranga 6 persona, një prej të cilëve një biznesmen turk. Gjatë këtij operacioni u sekuestruan një sasi prej 182 kg morfin, e ndarë në 175 pako dhe 22 litra lëndë e lëngshme, që përdoreshin për prodhimin e heroinës. Në mbledhjen e grupit parlamentar, kryeministri Edi Rama tha se disa drejtorë socialist po i nxjin fytyrën mazhorancës me korrupsion. Për të bërë analizën e detajuar për çdo drejtor, Rama urdhëroi një mbledhje urgjente të kryesisë së Partisë Socialiste. Ndërkaq pas mbledhjes, deputeti Pierin Ndreu e cilësoi skandaloze mënyrën e arrestimit të ish ligjvënësit socialist Arben Doka. Kryeministri Edi Rama ka qenë te jeti ashpër me drejtorët socialistë në rrethe. Në mbledhjen e grupit parlamentar, ai ka qenë i drejt për drejt, kur deklaroi se këta zyrtar po i nxjin fytyrën mazhorancës. Kemi ca drejtor legjenda që po na nxjin fytyrën me korrupsion dhe keq menaxhim, mësohet e të shprehur kreu i qeverisë.
Për të bërë transparencën e çdo emërimi të drejtorëve, kreu i qeverisë ka vendosur të thërrasë një mbledhje urgjente të kryesisë së Partisë Socialiste, e cila do të pasohet me mbledhjen e grupit parlamentar. Mbledhje ku do të bëhet një analizë detajuar mbi drejtorët socialistë në rrethe. Kryeministri Edi Rama nuk përmendi në mënyrë specifike arrestimin e dy ish-deputetëve socialistë, Arben Çuku dhe Arben Doka. Megjithatë, jashtë ndaj veprimeve të prokurorisë në arrestimin e Arben Dokës ka qenë deputeti Pierin Dreu. Sipas tij, organi i akuzës ka përdorur dy standarde në arrestimet e kryera në kohë të ndryshme në Lezhë, me akuzat e tjetërsimit të pronave, duke ju referuar ndalimit të ish-kryetarit të asaj bashkie. Kam rezerva për mënyrën skandaloze të veprimit me zotin Doka, me mënyrën se si e kanë arrestu, sjelljen e shëmtuara që kanë bërë forcat aty, dhe aplikimin e dy standardeve në një grup quhet grup i parëndësishëm dhe merret një prokurori lokale, dhe në një grup tjetër, thash nuk gjykoj provat, në me ka prokuroria krimit të rënda. Ndërkohë që deputeti Armonela Felaj ka mbrojtur arrestimet e një dite më parë. Çfarë do thotë tani opozita për përdorimin politik? Kish përdorimin politik të prokurorisë? Nuk ka faj partia juaj që njerëz që abuzojnë pushtetin në detyrë? Ju lutem, njerëzit që abuzojnë në pushtetin nuk kanë gjyrë, dakor? Në mbledhjen e grupit parlamentar, ligjvënësit socialist kanë marrë dy porosi konkrete. Kryeministri Rama ka kërkuar që të gjithë deputetët të jenë në seancën e sejntes për të votuar ligjin e lojrave të fatit. Gjithashtu shefi i ekzekutivit u ka kërkuar deputetëve të denoncojnë çdo shpifje, duke saktësuar se është ngritur një grup i posaçëm, i cili do t'i trajtojë ato në aspektin ligjor. Lulzim Basha deklaroi sot se arrestimet e fundjavës vënë pranga peshq të vegjël që u kapën për të shpëtuar peshkun e madh që është Vangjush Dako. Reagon Rama duke i cilësuar shpifje deklaratat e kreut Partisë Demokratike. Ndërkohë që kryeministri Rama e konsideron sukses për Lulzim Bashën, operacioni i policisë për kapjen e 4 grupeve kriminale është tentativë për të shpëtuar Vangjush Dakon. Basha tha se është pikërisht kjo dosja që ka denoncuar para disa kohësh dhe janë këto element kriminal me të cilët Vangjush Dako është kapur në përgjim. Kreu i opozitës akuzoi prokurorin për prishje provash dhe kërkoi arrestimin e kryetarit të Bashkisë së Durrësit. Dosja hetimore mbi cilën është vepruar përgjysmë natën e mbrëmshme është dosja hetimore e Vangjush Dakos. Peshku i madh i kësaj dosje është Vangjush Dako, është kapur në flagrancë në përgjime zyrtare të prokurorisë shqiptare dhe të partnerëve ndërkombëtar në transaksione politike dhe financiare me krimin organizuar. Të tjerët janë peshq të vegjël, të cilët po serviren si pjesë e përpjekjes së Edi Ramës, Fatmir Gjafës dhe Donika Prelës për të shpëtuar peshkun e madh të kësaj dosje Vangjush Dako dhe për të shkatëruar provat, hetimet, të cilat çojnë dhe duhet çojnë në arrestimin një orë më parë të Vangjush Dakos. Peshqit e vegjël që kanë arrestuar mbrëm do të lirohen dhe akuzat do të lehtësohen. Deklaratës së fortë të Lulzim Bashës, Rama i është përgjigjur nëpërmjet rrjetit social Twitter. Sipas kreut të qeverisë, sulmet e opozitës vijnë për shkak të dhimbjes së kokës për çështjet e hapura me drejtësinë. Shpif se lirohesh, i thon një llafi. Por s'ka më peshk, se rob, jo që se ka marrë vesh, se sulmet vulgare ndaj prokurorisë vijnë nga dhimbjet e forta të kokës për çështjet e hapura me drejtësinë. Lufta me krimin e me korrupsionin vetëm do të përshkallëzohet deri në fund. Jep dorëheqjen drejtori i përgjithshëm i transportit rrugor Arbeni Saraj, dorëheqja e tij vjen pak orë pas arrestimit të vllajt të tij Altini Saraj. Në dorëheqjen drejtuar ministrit të infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri dhe në dieni të kryeministrit Edi Rama, i Saraj argumenton kërkesën e tij me faktin për të mos ndikuar direkt apo indirekt me pozicionin e lartë administrativ që ai ushtron në drejtorinë e patentave, në pavarësinë dhe dhënien e drejtësisë në procesin e të vllajt. Dorëheqja pret tashmë firmën e ministrit Gjiknuri, Altini Saraj u kap me armë pa leje dhe një sasi prej 0.7 gram kokain. Ai akuzohet për veprën penale armbajtje pa leje dhe për prodhim dhe shitje të narkotikëve. Sipas njoftimit të policisë, 47 vjeçari Saraj është arrestuar ditën e shtunë. Ai njihet edhe si person me precedent penal për trafik kokaine në Greqi. Gjykata e apelit ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditor për Ervis Martinajn dhe arrest me burg për Elion Haton.
duke e rrëzuar kërkesën e tyre për liri. Avokati mbrojtës i Martinajt deklaroi se nuk ka prova që implikojnë klientin e tij në vrasjen e ndodhur në 4 tetor në zonën e ish-bllokut. Gjykata e apelit la në burg Ervis Martinaj dhe Elion Haton, duke lënë në fuqi masat e sigurisë së gjykatës së shkallës së parë. Avokati i Ervis Martinajt, i mbetur i plagosur në ngjarjen e 4 tetorit në lokalin Monopol në zonën e ish-bllokut, ku mbeti i vrarë Fabiol Gaxha, tha se prokuroria nuk paraqiti asnjë provë për akuzat që rëndojnë ndaj klientit të tij. Vrasje ndaj 2 ose më shumë personave mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Ai shtoi se nëse në përfundim të afatit 30 ditor, prokuroria nuk paraqet tjetër kërkesë ndaj Martinajt, ai do të jetë i lirë. Si për edhe në gjykatën e apelit, as prokuroria dhe as në vendimin e gjykatës nuk rezulton që të ketë ndonjë provë sa do të vogël që mund ta lidhë mbrojturën prej meje me ngjarjen e datës 4 tetor. Vendimi ishte në pjesën që duhet jepet kohë prokurorisë për të hetuar për të bërë ca prova. Nëse prokuroria nuk bën një kërkesë tjetër për masë arresti, natyrisht që duhet lirohet automatikisht. Avokati Martinajt komentoi edhe arrestimin e pronarit të lokalit ku ndodhi ngjarja Redi Popesku, ndërsa mohoi që klienti i tij të ketë patur armë. Ju siguri që nuk ka mundësi të provohet fakti që kishte armë, se nuk ekziston ky fakt dhe s'ka pas armë lokal. Për vrasjen në ish-bllok, policia ka shpallur në kërkim Ervin Maton, të dashurinë e këngëtarit Selvana Gjata, për të cilën përflitet se ndodhi edhe sherrri në lokal. Vetë këngëtaren e cila mësoi se pas ngjarjes u largua nga territori shqiptar, komandon Merviol Bilo që dyshoi se qelloi mbi viktimën dhe të plagosurit, si te Fabiola Lushin. Partia Socialiste ka përcaktuar 2 kandidatët e saj për antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Socialistët do të rikonfirmojnë detyrën e antarit KQZ-s Bledar Skënderaj, ndërkohë që emri i dytë është Rezar Tabitri me profesion juriste. Propozimet vijnë pas përfundimit mandateve të 4 antarëve të KQZ-s. Pas propozimeve të mazhorancës në kuvend duhet të depozitojnë 2 kandidaturat e tyre edhe partitë opozitare. Kuvendi duhet të mbyllë procedurat e zgjedhjes së antarëve të rinj të KQZ-s brenda datës 11 nëntor. Në prag të miratimit të ndryshimeve ligjore për mbylljen e lojrave të fatit, shoqata e basteve sportive i kërkon mirëkuptim qeverisë dhe premton se do të minimizojnë në maksimum reklamat pranë veprimtarive të tyre. Do të respektojnë distancat 100 metër largësi nga institucionet arsimore, ndërsa premtojnë se deri në 2019 do të reduktojnë në 50% numrin e pikave të basteve ligjore. Teksa kryeministri Edi Rama ka lajmëruar mbylljen e kazinove dhe basteve sportive nga viti i ardhshëm, kompanitë e basteve sportive në një konferencë përshtyp shprehin gatishmërinë për të bashkëpunuar me institucionet përgjegjëse, duke parashtruar disa kërkesa të cilat sipas tyre do të zbatohen në 2019. Kryetari i shoqatës së basteve sportive Artan Shyti thotë se industria e lojrave të fatit do të minimizojë në maksimum reklamat pranë veprimtarive të tyre. Do të respektojnë distancat 100 metra largësi nga institucionet arsimore, ndërsa premtojnë se deri në 2019 do të reduktojnë në 50% numrin e pikave të basteve. Deri më sot kemi operuar në bashkëpunim me shtetin për ta sjellë deri në këtë nivel bastet sportive, prapë së bashku të punojmë për të çuar në ato drejtime dhe në ato nivele lishmërie institucionale këtë aktivitet në Republikën e Shqipërisë. Në rast se nuk do të gjejnë mirëkuptimin e qeverisë, operatorët thonë se betejë do të jetë ligjore në gjykatë. Sipas tyre bëhet fjalë për biznese të ligjshme me licenca 10 vjeçare. Janë biznese të ligjshme, të licencuara për një periudhë 10 vjeçare, kanë konsumuar as 1/3 e licencës tyre dhe është normale që në një shtet që mbron lirinë e pronës, lirinë e aktivitetit, lirinë e biznesit, në moment që nuk ka mirëkuptim dhe bashkëpunim, çështja si çdo kusht tjetër kalon në rrafshin gjyqësor, besoj. Të martën Komisioni i Ekonomisë pritet të diskutojë ndryshimet ligjore të ligjit për lojrat e fatit. Paralelisht me Komisionin e Ekonomisë jashtë dyerve të kryesisë së kuvendit, është njoftuar një protestë e punonjësve që rrezikojnë të mbeten të papunë si pasojë e mbylljes së lojrave të fatit.
Aksioni i Inspektoratit Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në kuadër të rikualifikimit të qendrës së Roskovecit ka hasur kundërshtimet banorëve gjatë prishjes së objekteve të prekura nga projekti. Në 51 objekte që do të prishen, mes tyre është edhe një shkollë private ku preken mjediset sportive të saj. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur këtë të hënë punën për shembjen e 51 objekteve në Roskovec. Aksioni i shembjes së ndërtimeve në qendër të qytetit vjen në zbatim të vendimit të Këshillit të Bashkisë për t'i hapur rrugë rikualifikimit të qendrës së ardhshme të Roskovecit. Forcat policore kanë qenë të pranishme në nisjen e këtij aksioni, ku ka pasur edhe kundërshtime nga pronarët e objekteve. Jo, është rrethim, është rrethim. Më keni rrethuar. Nuk po më lini të bëni mësim. Jorgo Bega, presidenti i një shkolle jo publike, është shprehur se IKMT po shem temorja rrethues të shkollës, ndërkohë që nxënësit ishin në mësim. Nuk jam kundra ndërtimit të qytetit tim, po jam kundra marrëveshjeve, arrogancës së së kryetare, që çdo gjë i bën me urdhë të saj. Unë jam pronar i lishëm që po bëj 16 vjet, që në 2003 me letë nga Ministria e Arsimit, me hipotekë do të prishi ambientet sportive të shkollës. Sonila Bega, një tjetër banore, ka kundërshtuar prishjen e shtëpisë së saj, duke thënë se objekti i banimit dy katësh ishte në proces legalizimi. Ne kemi një banesë që e kemi ndërtuar në 2008-2009, në 2014 kemi kërkuar leje për legalizim. Procedurat për legalizim janë pezulluar nga kryetaria sepse kishte për rregullime në qendrën e Roskovecit dhe ne jemi aktualisht në fazë legalizimi. Është vepruar për prishjen e objektit pa u skualifikuar objekti. Çfarë do të thotë kjo? Që nuk është banesë pa leje, siç shkruhet tek proces verbali i prishjes. Nga verifikimet e deri tanishme, vetëm 18 prej ndërtesave që do të prishen në Roskovec kanë dokumentacionin e duhur që vërtetojnë pronën, ndërkohë që pas njoftimit që u është dërguar, disa qytetarë nisën edhe prishje vullnetare të tyre. Vlera e shpronësimeve për 18 objektet me leje shkon në 33 milion lekë të reja. Nëse jeni maturant apo student i shkëlqyer dhe keni zgjedhur mësuesin, qeveria do paguaj $1.000 në vit bursë, ndërsa tarifën e studimit e keni zero. Lajmin e dha kryeministri Edi Rama gjatë një takimi me maturantët ekselent. Ekselentët në mësime që kanë zgjedhur mësuesin do të mbështeten me $1.000 bursë në vit nga qeveria. Maturantët e shkëlqyer përveç bursës nuk do të paguajnë tarif studimi. Sa kaq vendosja e mesatares mbi 7 për hyrje në mësuesi e ka bërë këtë vit akademik momentin e një kthese të madhe në rrugën e së ardhmes së mësuesisë, u tha kryeministri maturantëve. Për vitet të tëra, mësuesin e kanë ndjekur nxënësit me mesatare 5. Nxënësit që nuk mundet të hynin në asnjë deg tjetër. Kemi vendosur që për gjithë nxënësit e ekselencës që janë pjesë mësuesisë të ketë edhe një bursë vjetore për $1.000, e cila do të jepet muaj pas muaji, kështu që spaku për të plotësuar të gjitha nevojat për libra apo për materiale mos keni nevojë të kërkoni nga prindrit, por mund t'i bleni vetë. Është puna juaj si i shpenzoni pjesën tjetër të parave nëse mbeten. Duke komentuar mbylljen e disa degëve në rrethet të vendit, Ministri i Arsimit Nikolla tha se ishte një vendim i dhimbshëm. Në lidhje me cilësinë e mësuesve që dalin nga Universiteti i Elbasanit dhe Gjirokastras, ajo tha se pjesa dërmuese e tyre ishin mbetës në provimin e shtetit. Unë së pari drejtoj gishtin nga vetja, por ishin programe dhe cilësi që rrezikonin një sistem të tërë. 62% e studentëve që vinin nga Gjirokastra mbetës në 2017. Universiteti i Elbasanit, po, është e vërtet. Nën programe rrezikohen sepse kanë 38 të regjistruar këtë vit. 49.5% e diplomuarve në këto programe nuk ja dalin të kalojnë apo të marrin licencën për të ushtruar profesionin e tyre. Po si është e mundur? Duhet mbyllim syt. Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka nisur një fushat sensibilizuese dhe informimi me banorët që preken nga ndotja e lumit Xhanica. Gjatë një takimi me banorët, juristi Arditja Kolmarku tha se brenda nëntorit dosja për këtë çështje do të dërgohet në gjykatë.
Ndotja mjedisore që shoqëron për ditë banorët e zonës së oficinës së vjetër në Patos, por edhe ata që jetojnë përgjatë shtratit të lumit Gjanica, kanë bërë që komuniteti shqiptar i Helsinkit të nisë edhe rrugën gjyqësore, një proces që pritet të realizohet me anë të projektit të litigojmë në mënyrë strategjike për mbrojtje dhe efektive të të drejtave në fushën e shëndetit. Në Saban ne nuk ngrihemi dot. Se bëhet ku shkarkon uzina, nuk ka më keq me ku e futur vdekja tjetër të gantimi këtu, gjithë vajra, shëndarat i shkarkoj, të gjithë gjallitësë, për ne njëzit mërojnë. Jemi të harruar nga shteti, nuk ekzistojmë një rëzë. Për Ardita Kolmar, kur një juriste pranë komunitetit shqiptar të Helsinkit, ky problemi i mbartur prej kohësh duhet të marrë zgjidhje. Ndaj edhe mendimën e avokatit të popullit është ndërmarrë kjo nismë që do të finalizohet në gjykatë. Ne kemi ardhur këtu për ndodhjen e lumit Gjanica, jemi në kuadër të një misioni sensibilizimi dhe informimi të banorëve të kësaj zone që çështja e ndodhjes së lumit Gjanica do dërgohet në gjykatë nga ana e Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Çështja në gjykatë do të depozitohet brenda muajit nëntor. Komuniteti shqiptar i Helsinkit ka mbledhur prova dhe fakte që tregojnë se nga buron ndotja dhe cilët mund të jenë shkaktarët e saj. Kjo është një pjesë tepër problematike për sa i përket ndotjes mjedisore dhe shpesh herë banorët e kanë ngritur zërin për gjetjen e një zgjidhjeje, por deri më tani nuk ka pasur asnjë reagim. Durrësi është në emergjencë mjedisore dhe pret prej muajsh përgjigje nga qeveria për zgjidhur problemin e mbetjeve urbane në 4 vend grumbullime ku më problematiku është Porto Romano. Bashkia e Durrësit thotë se nuk kam kompetenca as fonde për të ndërhyrë. Qytetarët e kanë ngritur zërin duke telefonuar në emisionin e gazetarit Bashkim Hoxha në News24. Pas qetësimit qytetar të ngritur në emisionin Koha për të zgjuar të Bashkim Hoxhës për mbetjet në Porto Romano, News24 ka pyetur specialisten e mjedisit në Bashkinë e Durrësit Rudina Trikshiqi, e cila thotë se kjo bashki nuk ka kompetenca por as fonde për menaxhimin e mbetjeve urbane pas shpalljes së emergjencës mjedisore. Aktualisht, vendimi që është në fuqi detyron bashkisë që t'i përcjelli vendimin e Këshillit Bashkiak, Komitetit të Menaxhimit të Integruar të Mbetjeve, i cili bën shpalljen e emergjencës mjedisore dhe më pas të shikohen dhe alternativat e mundshme. Kjo bashki ka muaj që zgjidhjen e pret nga qeveria, ndërkohë që në 4 vend grumbullimet e mbetjeve urbane plerat vazhdojnë të digjen në qiell të hapur dhe janë burimi kryesor i ndotjes mjedisore në qytet. Në muajin korrik, Bashkia e Durrësit nëpërmjet Këshillit Bashkiak shpalli gjendjen e emergjencës në fushën e mbetjeve urbane në qytetin e Durrësit dhe në 3 fushat e tjera, të cilat janë në rang qarku. Madje në muajin korrik ishte vetë kryeministri Edi Rama i cili vizitoi fushën e mbetjeve urbane e premtoi zgjidhje të këtij problemi. Aktualisht, në muajin tetor, Bashkia e Durrësit është duke pritur nga strukturat e qeverisë një zgjidhje për sa i përket këtij problemi. Ne kemi Porto Romanon, kemi Vadardën që ndodhet në njësinë administrative Sukt, kemi Gryk Minjerën në njësinë administrative Manës, kemi dhe Fushbiz në njësinë administrative Ishëm. Duke qenë se bashkia nuk disponon laborator, ne monitorim të ndotjes nuk mund ta bëjmë, ne nuk mund të ndërhyjmë në rehabilitim për shkak fondesh. Ta jemi në pritje të përgjigjes së komitetit. Banorët e Porto Romanos, por edhe studentë e pedagog të kampusit universitar që gjenden shumë pranë fushës, kanë protestuar vitet e fundit me shpresë për të gjetur një zgjidhje e shpejtë dhe konkrete. Në një sipërfaqe prej më shumë se 40 hektarësh janë grumbulluar qindra mijëra tonë mbetje urbane të cilat digjen e dekompozohen në qiell të hapur 7 kilometra larg në vijë ajrore nga qendra e qytetit. Presidenti turk Erdogan premtoi se të martën do t'jap gjitha detajet në lidhje me vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi. Gjatë një bisede telefonike me presidentin Trump, Erdogan deklaroi se dëshironte që e gjithë e vërteta të dalë në dritë. Ndërkohë ministri i jashtëm saudit bëri të ditur gjatë një interviste për Fox News se gazetari i njohur ishte vrarë në konsullat. Të martën do t'i tregoj të gjitha në lidhje me vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi, deklaroi gjatë një bisede telefonike me presidentin Trump, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Lideri turk premtoi se së shpejti do të dalë gjithë e vërteta në dritë në lidhje me vrasjen e ndodhur brenda konsullatës së Arabisë Saudite në Stamboll. Kërkojmë vetëm drejtësi,
dhe kjo do të zbulohet e gjitha mësohet të ketë thënë Erdogan. Presidenti turk premtoi se do të jap detaje në lidhje me atë që hetuesit turq kishin mësuar brenda konsulatës në Stamboll. Ndërkohë, duke folur për Fox News, ministri i jashtëm saudit Adel Al-Jubeir ka deklaruar se gazetari Khashoggi është vrarë duke përmendur një operacion të ashpër si arsye të vrasjes që ka nxitur zemërimin ndërkombëtar. Ministri saudit deklaroi se akti ka qenë një gabim shumë i madh, por ka mohuar pretendimet se trashëgimtari i fronit Mohammed bin Salman ka urdhëruar vrasjen. Individët që kanë kryer aktin kanë vepruar jashtë shkallës së autoritetit të tyre, ka shtuar ministri i jashtëm saudit. Arabia Saudite i është bërë presion vazhdimisht për të sqaruar se çfarë ka ndodhur, pasi ky shtet fillimisht kishte deklaruar se Khashoggi ishte gjallë. Arabia Saudite kishte thënë fillimisht se gazetari ishte larguar i sigurt nga konsullata, ndërsa të premten ka pranuar për herë të parë se ai ka vdekur, duke thënë se Khashoggi është vrarë në një përleshje. Rezultatet e zgjedhjeve të së dielës në landin e Bavarisë i dhan fund qeverisjes së këtij landi me shumicë absolute nga CSU-ja. Ato dërgojnë një sinjal të fortë edhe drejt Berlinit, por jo vetëm për shkak të dobësimit të CSU-s. Jam lidhur tani në Gjermani me Auron Dodi në Deutsche Welle. Auron, përshëndetje. A është humbja historike e CSU-s bavareze shkaku kryesor i tronditjes në Berlin? Përshëndetje. Mendoj se humbja e CSU-s ishte një gjë që pritej. Madje CSU-ja mori pak më shumë vota se parashikimet, 37.3%, por humbi shumë, 10.5% krahasuar me 5 vjet më parë. Vetëm në vitin 1950, pas fundit të luftës së dytë botërore pra, ka dalë më keq CSU-ja, kur mori 27.6%. Debati që ka nisur në Berlin nuk ka të bëjë kaq shumë me CSU-n, pasi ajo mbeti forcë kryesore në Bavari, ndonse i duhen partner për qeverisje. Ka të bëjë me humbjen e thellë në Bavari të Partisë Socialdemokrate, që gjithashtu qeveris në Berlin. Është rezultati më i keq i socialdemokratëve në Bavari që nga viti 1946, 9.5%, përgjysmimi rezultatit të zgjedhjeve të fundit. Në këtë kuadër janë shtuar zërat që bëjnë përgjegjës qeverisje në Berlin për humbjen e socialdemokratëve në Bavari. Në ç'kuptim ban përgjegjësi qeveria qendrore në Berlin për humbjet e socialdemokratëve në Mynih? Po, dihet se socialdemokratët patën vendosur pas zgjedhjeve parlamentare në Gjermani vjet që të rinë në opozit, kur dështuan negociatat e CDU-CSU-s me liberalët dhe të gjelbrit për formimin e qeverisë së pas zgjedhjeve, socialdemokratëve u bën presion që të rihyjnë në qeverinë qendrore. Kërkesa erdhi si nga presidenti i Gjermanisë, ashtu dhe nga deputetët socialdemokratë. Tani është fakt se kjo qeveri qendrore po e drejton vendin e shoqëruar nga fërkime, kryesisht të CDU-s me CSU-n. Por çmimi për pakënaqësinë e popullit për debatet e pushtetit e paguajnë dhe socialdemokratët. Si antar të qeverisë qendrore, ata jo vetëm që nuk po konsolidohen në vota si parti, por po rrshkasin dhe më poshtë. Kështu që pas rezultatit në Bavari, kryetaria e socialdemokratëve, Andrea Nales, tha se ditët e ardhshme do të vendosin përqendrimin përfundimtar të kësaj partie në federat. Pse vazhdojnë të bien socialdemokratët në mbështetjen e zgjedhjeve? Kjo është pyetje e mirë. Ka disa analistë, si ata të revistës së njohur Der Spiegel, që para këtyre zgjedhjeve në Bavari e shinin Gjermanin para një revolucioni të djathtë. Por kjo nuk doli tamam kështu. Ka zhvendosje të elektoratit djathtas, padyshim. Por në Bavari forca e dytë politike nuk doli partia populiste ultra e djathtë AFD, siç u mendua një kohë. AFD-ja mori 10.2% të votave dhe do të futet që me kandidatin e parë në parlamentin e Bavarisë. Por forca e dytë politike dolën të gjelbrit, me 17.8% të votave, e dyfishuan rezultatin më parshëm. Për t'ju kthyer pyetjes, socialdemokratët humbën shumë vota, ndër të tjera tek të gjelbrit, por dhe tek AFD-ja. Për socialdemokratët në Gjermani voton kryesisht spektri klasik majtist, të tjerët e kanë braktisur. Rezultati e ekologjistëve bavarez po komentohet si sensacion në shumë media europiane. Si shpjegohet fitoria e tyre? Po komentohet si sensacion për shkak të temave që mbrojtën të gjelbrit në Bavari. Thellimi i integrimit evropian në vend të Bavaria e para, si CSU-ja, ruajtja e mjedisit dhe ndryshimi i klimës. Ndryshimin e klimës në fushat të gjelbrit e paraqiten si temë më të rëndësishme se politika ndaj refugjatëve dhe azili.
Prania e temës së refugjatëve dhe azilit, pa pushim në media, të sugjeronte se ai ishte problemi kryesor si për gjermanët, ashtu dhe për bavarezët. Por nuk rezultoi kështu, përballë gjendjes shumë të mirë ekonomike të Bavarisë dhe të Gjermanisë në përgjithësi. Të gjelbrit janë ata që u morën votat të gjitha partive, por kryesisht socialdemokratëve. Nga spektri i majt, tipat urban, si të thua qytetarët e botës, votojnë sot jo më për socialdemokratët, por kryesisht për të gjelbrit. Partia Aleanca 90 të gjelbrit ka zgjedhur së fundi dhe 2 drejtues të rinj, dinamik. Është fakt se mbështetja për të gjelbrit është rritur kudo në landet e Gjermanisë, sidomos në qytetet e mëdha gjermane. Kështu që në situatën aktuale, ka analistë që i shohin ata në vend të socialdemokratëve në koalicionin qeveritar në Berlin. Po të largohen prej tij socialdemokratët. Po le të shohim. Auron, faleminderit. Në Universitetin Luarasi është organizuar një aktivitet 5 ditor i përmasave globale që synon para përgatitjen e studentëve për tregun rajonal e ndërkombëtar të punës. Në bashkëpunim me Këshillin Rinor të Ballkanit, studentët e ekonomikut në Luarasi diskutuan për tema të nxehta të diplomacisë, ekonomisë e politikave sociale me profesionistë e student nga vende të ndryshme të botës. Në përfundim të aktivitetit, studentët u pajisën me certifikata, ndërkohë që Mateo Veliu, studenti i ekonomikut në Luarasi, rrëmbeu çmimin e performancës. Në kuadër të bashkëpunimeve të vazhdueshme me organizatat ndërkombëtare, Universiteti Luarasi ka organizuar një aktivitet të përmasave globale me synim edukimin dhe trajnimin e studentëve. Ky institucion elitar i arsimit të lartë, këtë herë ka përzgjedhur që të diskutojë tema të nxehta mbi diplomacinë, ekonominë dhe politikat sociale me përfaqësuesit e Këshillit Rinor të Ballkanit. Programi 5 ditori ka ofruar mundësinë studentëve të Luarasit që të shkëmbejnë informacione me të rinj profesionist nga shtete të ndryshme të botës. Why you still see in the Gulf people, the local people, Gulf people, we still see a poor people is in. Arabia has something to say, and if you are finished here, though, still you want to proceed forward. And that's why they are still in this state. They can't manage it. They don't know how to manage it. Ky bashkëpunim mundson që studentët e Universitetit Luarasi të jenë pjesë e Balkan Youth Council, të thyejnë barrierat e kufive dhe të krijojnë një rrjet të mirë bashkëpunimi. Ailita Mani, drejtuese e Departamentit të Administrim Biznesit pranë Fakultetit Ekonomik në Luarasi, tregon se aplikimi i programeve të tilla nxit frymën e debatit e krijon përvoja të shkëlqyera për studentët. Universiteti Luarasi në vazhdimin e praktikave më të mira që ndjek për studentët e saj, për networkun, trajnimin e tyre, që në fillim të vitit ka nisur me një program 5 ditor trajnimit të studentëve në kuadër të bashkëpunimit që ka me Balkan Youth Council. Ky program trajnimi 5 ditor i jep mundësinë studentëve tanë që të jenë aktiv në diskutime me tema nga më të ndryshmet, jo vetëm rajonale, por dhe botërore, mbi ekonominë, mjedisin, politikat sociale. Ndihem vërtet shumë e kënaqur dhe lumtur për studentët e Luarasit që përqafojnë programe dhe trajnime të tilla. Drejtoresha ekzekutive e Balkan Youth Council për Shqipërinë, Irida Haxhi, tregon se bashkëpunime të tilla do të përgatisin diplomatët e së ardhmes, që do të përfaqësojnë Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Këto të rinj janë shumë të motivuar, shumë të nxitur, studentë të shkëlqyer, pjesëtar dhe anëtar të Luarasit, studentë nga vendet e rajonit. Ne arrim të kuptojmë një mesazh shumë të rëndësishëm, se si mund të zhvillohet, se si të rinjt mund të jenë aktiv në jetën sociale të vendit, se si të rinjt mund të jenë diplomatët e ardhshëm të Shqipërisë dhe prezantimin e Shqipërisë në vende të tjera. Vetë pjesëmarrësit nga shtetet të ndryshme të botës, si Tunizia, Libia, Bosnjë-Hercegovina, Bullgaria, Pakistani e të tjerë, shprehen teje të kënaqur mbi bashkëpunimin me Luarasin. Sipas tyre, studentët e këtij universiteti kanë aftësi të shkëlqyera analitike e kjo fal stafit akademik të mrekullueshëm. My name is Mazem Fakhi from Lebanon. Jam Mazem Fakhi nga Libia dhe punoj si inspektor në Ministrinë e Punëve Sociale. Është një nder për mua të jem në Shqipëri dhe në qytetin e bukur të Tiranës, por veçanërisht në Universitetin Luarasi. Studentët dhe stafi pedagogjik janë shumë miqësor dhe unë ndjeva më shumë sikur isha në shtëpi. Në Universitetin Luarasi më bëri më shumë përshtypje arkitektura, organizimi, stafi i përgjegjshëm dhe studentët e mrekullueshëm.
Kam takuar këtu studentë shumë interesant dhe jam i mahnitur rreth mënyrës kritike që studentët përdorin për analizimin e çështjeve të ndryshme në Shqipëri. The university is really beautiful and the students Universiteti është me të vërtet shumë i bukur dhe studentët janë shumë kurajos dhe të motivuar për të marrë pjesë në këtë program. Kjo është me të vërtet mbreslënëse. I really like the University of Luarasi. Më pëlqen shumë Universiteti Luarasi. Pas shumë student këtu, dhe ajo që më bëri përshtypje është fakti që ata janë shumë të lumtur e të buzëqeshur. Kjo nënkupton që janë shumë të kënaqur me profesorët. Kombinimi i praktikës me teorinë është një nga strategjitë më të fuqishme të Luarasit. Dhe studentët e shikojnë këtë institucion si zgjedhjen perfekte për të bërë realitet ëndrat e tyre për një të ardhme profesionale të sigurt. Jam Antonio Uka, jam student i vitit parë në Universitetin e Luarasi dhe vazhdoj për administrim biznesi. Jam shumë i lumtur që zgjodha këtë universitet sepse më ka plotësuar shumë ëndra që në ditët e parë të shkollës dhe do vazhdoj të aktivizohem me aktivitetet të tjera të Luarasit. Në përfundim të aktivitetit 5 ditor, studentët u pajisën me certifikata, ndërkohë që Mateo Veliu, studenti ekonomikut në Luarasi, rëmbeu çmimin e performancës. Në përfundim të programit 5 ditor të Balkan Youth Council, i shkon Mateo Veliu, që është dhe studenti i Universitetit Luarasi. Urime. Dohet falenderoja Universitetin Luarasi, por dhe Balkan Youth Council për kina japin neve studentëve dhe një mundësi për të zhvilluar aftësitë tona, sidomos komunikimi dhe siç janë aftësitë të tilla që janë të nevojshme, sidomos për Shqipërinë dhe tregun evropian, madje më gjerë. Nëpërmjet programeve të tilla ndërkombëtare, Luarasi vazhdon të mbetet një ndër liderët e arsimit të lartë në vend, duke zgjeruar çdo ditë më shumë rrjetin e të rinjve dhe duke parapërgatitur studentët për tregun global të punës. Kur kanë mbetur rreth 2 javë deri në mbylljen e aplikimeve për lotarinë amerikane, Emily Enright, zëvendës konsull e ambasadës amerikane, dhe Lawrence Mansaku, specialist vizash pranë ambasadës, orientojnë qytetarët shqiptar duke u ndalur te gabimet që nuk duhet bëjnë gjatë aplikimit dhe mënyrën si duhet të veprojnë pasi përzgjidhen në lotarinë amerikane. Prej 3 javësh, ambasada amerikane ka hapur aplikimet për lotarinë amerikane, por cilat janë disa detaje të rëndësishme që qytetarët duhet të kenë parasysh në momentin e aplikimit, dhe çfarë ndodh pasi përzgjidhen. Për t'u përgjigjur këtyre pyetjeve dhe për të dhënë orientime eksakte, Emily Enright, zëvendës konsulle e ambasadës amerikane, jep shpjegime për News24. Ajo sqaron se të gjithë ata që duan të aplikojnë për lotarinë amerikane duhet të jenë shumë të kujdesshëm në plotësimin e formularit, në mënyrë që regjistrimi në DV 2020 të jetë i suksesshëm. DV Lottery, you need to go out online and fill out your application. Për të aplikuar për lotarinë amerikane 2019, duhet të shkoni në adresat zyrtare online dhe të plotësoni aplikimin. Që të plotësoni aplikimin do duhet të jepni të dhënat bazë siç janë emri, emrat e familjarëve, datat e lindjes dhe ku keni lindur. Do të duhet gjithashtu të ngarkoni dhe një fotografi tuajën, si dhe të familjarëve tuaj. Cilat janë kërkesat për arsim ose për vëja pune? In order to qualify for the DV Lottery, Që të mund të kualifikoheni për lotarinë amerikane, do të duhet të keni kryer minimalisht shkollën e mesme me kohë të plotë. E barazvlefshme kjo me një diplomë me kohë të plotë në shkollat e mesme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Teknikisht, ju mund të kualifikoheni për në lotarinë amerikane edhe në bazë të kualifikimeve në punë. Por kjo është një procedurë më ndërlikuar dhe kërkon më tepër informacione. Ajo që ne inkurajojmë aplikantët është që të aplikojnë bazuar në edukim. A mundet secili nga bashkëshortët të dorëzojë aplikim veçmas? If you're married and both you and your spouse have full-time high school education, then you can both apply for the DV Lottery. Nëse je i martuar dhe nëse ju dhe bashkëshorti apo bashkëshortja juaj keni mbaruar shkollën e mesme me kohë të plotë, atëherë që të dy do të mund të aplikoni në lotarinë amerikane. Nëse vetëm njëri prej bashkëshortëve plotëson kriterin e arsimit, atëherë vetëm njëri prej tyre mund të aplikojë. Ku duhet të tregojnë më tepër kujdes aplikantët? Well, the first mistake that people make when they're applying for the lottery is that they don't read the directions.
Gabimi i parë që më së shumti bëjnë aplikuesit e lotarisë amerikane është se nuk lexojnë më parë informacionin dhe udhëzimet. Këto udhëzime janë të pasqyruara në faqen zyrtare online dhe janë të përkthyera edhe në gjuhën shqipe. Një tjetër gabim që bëhet më së shumti është se në aplikim nuk përfshin të gjithë anëtarët e familjes. Nëse je i martuar dhe nëse ke fëmijë, duhet patjetër t'i përfshish edhe ata në aplikim. Ajo që ne duam të shtojmë është të inkurajojmë çdo aplikant që të përdorin të gjitha burimet që u janë vënë në dispozicion. Në faqen zyrtare në Facebook të ambasadës amerikane, kemi rubrikën Pyet Anën, si edhe lidhje live në Facebook, ku ju përgjigjemi për çdo pyetje dhe paqartësi. Bëu ekspert i aplikimit tënd këtë vit dhe mos lejo që dikush tjetër të plotësoj formularin për ju. Mos shkoni tek askush tjetër dhe mos paguani për asistencë. Ndërkohë, Lorenz Mansaku, specialist vizash pranë ambasadës amerikane, specifikon se si duhet të procedojë një qytetar që kryen celebrimin gjatë kësaj periudhe kohore. Gjithashtu Mansaku tregon se sa do të jetë numri i shqiptarëve që do të përzidhen në lotarinë amerikane. Në qoftë se personi martohet pasi është përzgjedhur dhe ka rezultuar i përzgjedhur, atëherë ai ose ajo mund të njoftojë qendrën konsullore Kentucky për të regjistruar edhe personin tjetër, pra bashortin ose bashorten në çështjen e tyre. Dhe kështu mund të vazhdojë çështja e të dyve dhe vjen në konsullat për intervistë. Për ndryshe mund të njoftoj edhe seksioni konsullor nëse nuk ka më kohë, pra ka marrë dhe datën e intervistës personi i përzgjedhur. Si bëhet kontrolli për aplikimin? Kontrolli mbi aplikimin, duke filluar nga data 7 maj 2019, në ora 18 me orën lokale, çdo person që ka kryer aplikimin e tij për DV 2020 mund të futet tek faqja e internetit të Departamentit të Shtetit, dvloteri.state.gov/ ose vije-SC, dhe aty duke vendosur numrin e konfirmimit të tyre unik, ata do të mund të shikojnë nëse janë përzgjedhur ose jo. Hapi në vazhdim nëse personi është përzgjedhur, do të ishte që ata të plotësonin formularin e aplikimit dhe aty përcaktohet domethënë që duhet të plotësoj formularin DS-260. Dhe me të dyja këto faktor, personi pastaj do të pres normalisht që ti dal data e intervistës. Cilat janë tarifat që duhet paguajnë aplikantët? Në të gjithë të procedurë që thamë nuk ka asnjë lloj tarife. E vetmja tarifë paguhet në seksionin konsullor në ditën e intervistës të aplikantit. Aktualisht është $330 për person. Sa individ do të përzgjidhen? Normalisht në mënyrën se si është konceptuar programi i lotarisë është që janë 50.000 numra vizash të cilat duhen lëshuar gjatë vitit fiskal DV 2020, që do të thotë në të gjithë botën, pra që do të thotë nga data 1 tetor 2019 deri më 30 shtator 2020. Ky program ndahet në 6 rajone gjeografike, ku Shqipëria nuk mund të marrë më shumë se 7% të kuotave që do t'i caktohen Europës. Në sezonin e vitit 2018 të lotarisë amerikane, rreth 4.500 shqiptar u shpallën fitues. I gjithë Ballkani ka njohur emigrim masiv përgjatë dekadave të fundit, por Shqipëria duket se mban rekord për sa i përket numrit të atyre që ëndërrojnë ende të ikin. Fshati turistik i Dardhës në Korçë gjatë vjeshtës të ofron një kolorit të ngjyrash që i kthejnë të magjishme çastet e qëndrimit atje. Vjeshta konsiderohet si stina më e veçantë për Dardhën, teksa bukuritë e saj janë burim frymëzimi për vizitorët vendas dhe të huaj. Të vizitosh Dardhën dhe sidomos në stinën e vjeshtës është një kënaqësi dhe një pikturë që natyra na fal. Rruga që përshkruam për të ardhur në Dardhë u kthye në një pikturë ku ngjyrat e vjeshtës kishin zënë radhë rrugë, male dhe fshat. Madhështinë që ka vjeshta, vetëm një fshat si Dardha e tregon më së miri. Dardha gjatë kësaj vjeshte ngjan më e magjishme se kurrë. E shtrirë në një lartësi mbi 1300 metër, fshati turistik frymëzon pakufishëm, teksa ngjyrat e vjeshtës e kanë kthyer Dardhën në destinacionin e dhjetra turistëve shqiptar dhe të huaj.
Banorët vendas dhe vizitorët e konsiderojnë vjeshtën si stinën më të veçantë për shkak të larmishmërisë së ngjyrave që karakterizojnë kuloren pyjore të zonës turistike. Po çdo stinë ka bukurinë e saj, po vjeshta është e veçantë këtu në Dardhë. Ka këto ngjyra, domethënë nuanca është. Tërë fshati është i veshur në një shumë llojshmëri ngjyra. Do t'ja u rekomandoja të tërëve të vinë këtu në Dardhë të shijojnë tërë stinët, po vjeshta është e veçantë, edhe gjithashtu bën mirë edhe për ajri i pastër që ka, për problemet shëndetësore që mund të kenë njerëzit. Piktorët e gjithë bëjnë foto tani se ka për tërë është kolori i ngjyrave. Pastaj është dhe dimbri, se ka dëborën, edhe ajo është stinë e bukur. Si vjetë për fatë të mirë na kam bajt dhe koha mjaft e mirë dhe pothuajse ne kemi qenë në muajin qershor dhe deri tani që nga 2 ditë në javë kemi ardhur vazhdimisht në këtë vendin këtu. Dardha mbetet frymëzim jo vetëm për krijuesit e fjalës dhe të pikturës, ajo përbën një oazë qetësie në çdo stinë, teksa vjeshta i levendin dimrit që vesh fshatin me vellën e bardhë të borës, pas të cilës çdo vit rendin qindra turistë. Edicioni informativ në News 24 përfundon këtu. Për shumë të tepër klikoni në balkanoe.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News 24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.